Lleshi ka festuar ditëlindjen e saj, e veshur si një princeshë dhe ajo që bie në sy është torta në formën e një kurore dhe ajo ka formën e mbretëreshës dhe Ana Lleshi duket fik si ato vajzat në përalla. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E kuruar deri në detaje me një kuror në kokë, Ana ka ndryshuar një look dhe mund të themi që nuk njihet fare. Ajo është shumë e gëzuar dhe ka bërë një fest jashtë. Ajo ka bërë një fest shumë të madhe, ku pjesëmarrës në këtë fest ka qenë Adeu, Antonella, Ervin Kurti edhe të tjerë personazhe të njohur. E po, i urojmë jetë dhe shëndet Anës dhe vite sa më të lumtura në jetën e saj.